Ky episod u mundësua pjesërisht nga agjensia shqiptaro-kanadeze Sani Shores Travel, piknisja e udhëtimeve dhe pushimeve tuaja kudo në përbot. Të dashur miqtë të pasqyrës shqiptare, tungjat jeta nga High Park, parku më i bukur i Torontos, njëkohësisht edhe studioja jonë natyrale. Ky emision është përgatitur në fund të muajit maj të këtij viti dhe për këtë arsye ne nuk mund të raportojmë dot për ecurinë e kampionatit evropian ku po merr pjesë edhe kombëtarja jonë. Por mendoj se materiali që kemi përgatitur në bashkëpunim me specialistin e pyjeve të Bashkisë së Torontos, zotin Maxhun Dida, do t'ju pëlqej. Kthehemi pas 2 minutave publicitet. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë, apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese, apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për biznese dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Beqiri. Mirëdita, nëse jeni dëmtuar në një aksident me makinë, apo kërkoni të në shërblim për pavësi, i duhet një ekipi fort dhe me përvoj që të kompensoni si që duhet. Për një konsultim falas, më telefononi sa më parë në numër në më poshtë. Pasqyra Shqiptare falenderon Giros Place për mbështetjen që dhanë realizimin e këtij episodi. Ushqim mesdhetar i gatuar në çast, shije si askund tjetër, Dixi dhe Matheson. Miq të nderuar dhe veçanërisht ju që jetoni në Kanada dhe më ngushtësisht ju të Torontos, duhet ta pranojmë se me gjithë dimrin e gjatë dhe me mo të ashpër, Toronto ofron edhe anën tjetër pozitive. Pasurinë e madhe natyrore, miliona pemë, dhjetra parqe, që janë jo vetëm foleja e qindra gjallësave, por edhe një skenë vërtet ngjyrash dhe aromash, një vend arktimi dhe shplodhje për banorët e qytetit. Mund të thuhet që parqet e Torontos janë krenaria e qytetit dhe kujdesi për to nga ana e punojësve të bashkisë është për t'u admiruar. Mirë po, sa herë hym në park, unë kam përshtypjen se ne sillemi më shumë si konsumator vlerash, pra shijojmë, çfarë shohim dhe ndjejmë, por rrallë pyesim veten se si quhet kjo apo ajo pemë në anglisht ose shqip. Akoma dhe më pak dim për tiparet dhe smundjet e tyre. Për të na folur pak më gjerësisht për këto dhe vlerat terapeutike të pyllit dhe parqeve në Vençati, ne zhvilluam pikërisht këtu në High Park një bisedë me një specialist të fushës, zotin Maxhun Dida. Maxhun, këtu jemi në High Park edhe vihet re një shumëllojshmëri pemësh. Po bie në sy kjo lloj peme këtu. Si e ka emrin? Kjo është panja sheqerit ose sugar maple, thonë në Kanada. Është një bim që është nativ të Kanada dhe është një ndërbime që ta përdorin për prodhimin e shërupit, sheqerit. Po sa lloje panjash ka gjithsej? Ka disa lloje panjash në Kanada, mund të jenë 10-12 lloje, që ne mund dallojmë këtë panjë sheqerit, është silver maple, është kjo panja tjetër këtu që është Norway maple ose panja malit që i themi në Shqipëri. Ka pastaj Ashwagandha që kanë ta Japanese maple dhe një çeri panjash të tjera që rriten në Kanada. Sa vjet jeton një panjë? Panja jeton nga 150 deri 200 vjet, varet nga kushtet e klimës, nga kushtet e tokës. Jeton më shumë kur është në pyll sesa në zonën urbane siç jemi në Toronto. Dhe i pëlqen tokat ranore se vere që këtu në High Park toka është ranore. Po, panja shkon në tokat ranore, shkon edhe në tokat mikste argjilore dhe ranore, të dyja së bashku, dhe këtu në park, në High Park për shembull gjen kushtet e saj optimale për të rritur së bashku me lloje të tjera të lisave, të cilat janë shumë karakteristike për këtë tip tokë në High Park. A ka ndonjë preferencë panja për të ndenjitur afër me një pemë të caktuar, domethënë si shkon fqinjësia e panjës? Panja përgjithsisht, kjo panja e sheqerit rritet përgjithsisht me shkon me pyjet e lisit, por krijon dhe pyjet të thjeshta në Kanada. Gjithashtu është e përzier me pyjet për shembull që është edhe me silver maple, edhe panjën Negando, të cilat janë futur edhe panjën e malit, të cilat nuk janë nativ të Kanada, por kanë hyrë në të njëjtin habitat me panjën me sugar maple. Këtu jemi duket poshtë një dushku apo jo? Po, këtu jemi poshtë një dushku, cili këta i thonë Black Oak, ka disa nga llojet e dushkëve këtu në Toronto. Dhe kjo zonë e High Parkut faktikisht është një zonë që quhet futet në ato savana, që janë dy nga zonat kryesore që kanë qenë para se sa të vinin këtu, si më thanë emigrantët e parë, edhe të vendoseshin për ta krijuar të zonë urbane dhe prandaj ruhet gjithë kjo zonë në zonën e parkut. Ka këtë dushkun e zi që quhet Black Oak,
ka dhe dushkën e kuq, që është kuarkus për treja, cilat janë shumë signifikative në këtë zonë, dhe si të frona mundohet që këta ti mroj edhe ti rruj për sa më gjatë që ti të mundur. Kam vënë re që dushku qeli fundit nga këto peme dhe mdhaja në pranverë dhe më thanë i lidh gjethet me shumë vënes. Ka në një shpjegim kjo? Kjo ka pemë skeptike? Jo, nuk është pemë skeptike, po është lloj dushku që kërkon temperatura më të larta edhe ai fillon që të nxjerrë gjethet më vonë se sa llojet e tjera. Për shembull, panja amalit, siç thamë, është përpara këtij, edhe panja sheqerit është përpara dushkut. Dushku është vjen pak më vonë, sepse kërkon temperatura më të larta, po është gjithashtu një dru shumë i fortë dhe shumë vjeçar. Mund të shkojë 200 deri në 300 vjeçar. Ka disa sëmundje që kërcënojnë, për shembull, një karakteristikë që është në Toronto është ajo vëmja e dushkut, ose gypsy moth, siç ta i thon, Limantia dispar. Kjo është një nga dëmtuesit që ka dëmtuar dushkun këtu në Toronto. Gjithashtu është një sëmundje tjetër që ta i thon oak decline, e cila ka faktorë të ndryshëm që kanë të bëjnë me faktorët ekologjik, me rritjen e temperaturave, me insektët e dëmtues të ndryshëm që veprojnë gjithas bashku. Oak decline, domethënë degenerimi i dushkut. Oak decline, domethënë tharja e dushkut, tharja e dushkut në një periudhë të gjatë kohë, jo tharja me një hershve, por tharja dal nga dal. Po panja më duket si pemë rezistente. Panja është një pemë rezistente, por gjithashtu dhe panjat tu kanë patur një dëmtues i cili është shumë i rrezikshëm dhe para 7-8 vitesh është eradikuar këtu në zonën e Torontos. Ajo quhet Asian Longhorn Beetle, është një beetle e cila futet brenda drurit të panjës edhe hanat e pjesën e bardh buburec, edhe ka dëmtuar një pjesë të madhe në zonën e Torontos. Ajo është eradikuar për momentin. Është një buburec që ka ardhur nga zonat mendohet nga vendet aziatike. Po dimri i ashpër me temperatura shumë të ulta i mbron në një farë mënyrë pemët? Në përgjithësi po, por duhet të themi këtë që buburecët e dëmtuesve të ndryshme ata kanë ciklin e tyre të jetesës, edhe kanë krijuar mënyrat e tyre se si ti përballojnë, por në një farë mënyrë kur dimri është i ashpër dhe i gjatë, ai indikon që të ulet intensiteti i prekjes nga sëmundja e dëmtuesit. Maxhun, këtu jemi poshtë cilës pem? Kjo është i dru bliri, linden, tree që i thonë ta, little leaf linden. Është i dru që i rritet këtu në Toronto, dhe gjenë edhe në rrugët e Torontos. Dhe është shumë karakteristik për atë erën që ka të bukur dhe të kançme për njerëzit. Kur qelë bliri? Në përgjithësi, kjo qelë në muajin maj, fundi majt, fillimi qeshorit, varet edhe se si vjen koha pranvera këtu në Toronto. Me që jemi të qelja e luleve, kam vënë re se lulet e pemve jo gjithmonë qelin në të njëjtën kohë, ndonjëherë edhe nuk qelin fare. Si shpjegohet ky fenomen? Disa herë ata qelin shumë shpejt, disa herë vonojnë dhe nuk arrin dot, disa nga varet se si dimri sa i gjatë ka qenë, edhe se si vjen pranvera, si më thënë. Dhe varet edhe nga specjet, nga kushtet e ndryshme klimatike që ata kërkojnë, por në përgjithësi ata qelin në muajin maj, për shembull, fundi i prillit, maj deri në qershor është periudha më e përshtatshme. Po si vjet ka ndodhur një fenomen i jashtëzakonshëm? Kam vënë re për shkakun që disa pemë nuk qelën fare si vjet lule. Pranvera këtë vit erdhi me shumë vonesë, edhe në një farë mënyrë ju iku ajo koha e lulëzimit dhe e qeljes blooming që thonta, që të dalë në kohën e duhur. So kjo nuk mund të jetë një ndër arsyje që ata kaluan ato. Në disa lloje pishës, kjo për shembull është pisha e zezë, që ndodhet edhe në Shqipëri. Ktu është nuk është shumë e përhapur, por gjithashtu gjen vend edhe kjo për të rritur. Kjo është një pisha e kuqe që i thon ta red pine, por gjithashtu ka edhe një pishë karakteristike që është pisha e bardhë ose white pine, e cila është një pishë karakteristike për Ontarion, që është simbol dhe është i dru shumë i fortë dhe i qëndrueshëm, që rritet deri 30 metra, 35 metra i lartë. Kam vënë re se në disa pisha gjatë dy viteve të fundit ka një proces tharje, domethënë vyshkje. Çfarë ka ndodhur? Jan disa nga arsyet, por përgjithsisht është ajo procesionarja e pishës, e cila ndikon, është një vëmje e cila përhapet dhe i dëmton pishat. Dhe janë disa të tjera sëmundje infektuese që ndikojnë edhe janë si pasojë e kushteve klimatike, ndryshimeve klimatike që ndodhin, sidomos climate change, është rritja e temperaturës, që shton insektet e dëmtuesit për pishat. Po dimri i ashpër ndikon? Jo, nuk mendoj se dimri i ashpër ndikon për pishat, po gjithashtu mund ndikojë nga ana, si më thënë, në anën fizike, i dëmton ato, i thyen ose kurorën e tyre dëmton, po jo në anën e shëndetit.
është ahu amerikan që I thonë ta, American Beach. Ky është I druz, zakonisht që rritet në zonat të tjela veriore që janë të, në verita Amerikës, edhe në pjesën e South of Ontario. Dru që është druj madhë që rritet në pyje, kryon pyje të mirëfilta naturale. Këtu në High Park është që është I mjellur, disa kohë për para nështë, ose mund tjetë dhe natural në saj kohë. Ka disa drurë, disa ekzemplarë këtu në High Park, që ka gjetë kushtet përshtatshme për të rritet dhe zhvilluar. Këta e Norway Spruce, ose druri hormoqi dhe pisea, se rritet dhe në Shqipëri, janë në përgjithësi në zonat urbane, nuk janë dhe ashtë shumë, po gjithsesi ka dhe janë të mirë, sepse këta janë gjatë gjithë kohës, janë drurë konifer halorë, që janë gjatë gjithë kohës të gjelbërt, dhe në përgjithësi janë futur edhe në zonat urbane, si që është Toronto dhe High Parku. Kjo është manjolja, është I drurë që përdorët për zbukurim, po ndodhët kryesisht edhe në parqe, ka lullet e bukura të bardha shumë karakteristike në periudhën e pranverës, që tani atë periudhë ka kaluar. Po, kjo që shikoni tani është edhe kjo një drurë në Toronto, që është druri I mështeknës, që ne kemi në Shqipëri në mënyrë naturale. Është I rritur për shembull në zonën e Librazhit, zonën e Shishtavecit, në zonën e Kuksit e përmendur. Dikur është përdorur si druri për prodhimin e armëve, është druri shumë I fortë, por është I bukur sepse ka atë lëvorën e bardhë, është I bukur dhe ndimër kur tu është dëbor. Dëborja e bardhë gjithmonë karakteristike për drurin e mështeknës. EcoStar Installation specializohet në projekte të shumë llojshme, ndërtesa banimi, tregtare dhe industriale, klime përshtatshme për çdo mjedis tuajin. Kjo fal makinerive dhe teknologjisë më të përparuar dhe një përvoje 5 vjeçare në këtë fushë. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjergjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Si një nga specialistët më të mirë në fushën e kreditimit të pronave dhe mbi 5 vjet përvojë si mortgage specialist me Royal Bank, Orges Hysi ka ndihmuar me mira klientë të përmbushin ëndrrën për të bërë pronar shtëpish. Besoj edhe ti dhe përfito nga shërbimet profesionale. Maxhun, pylli përveç se e zbukuron qytetin, po ai është si të thuash edhe një vend shplodhje arktimi dhe për njerëzit. Por edhe një vend ku njerëzit bëjnë fitness, vrapojnë, pastrojnë mushkrit. Çfarë komenti keni juve për këtë? Kjo është shumë e vërtetë, ILIR, që Pylli është një vend vërtet shlodhje dhe ka studime, për shembull, ka një studim në Japoni që e quajnë të forest bathing. Mm-hmm. Edhe është shumë interesant shohësh rezultatet e atij, që shikon që njerëz, ata kanë statistika që njerëzit përgjithsisht që shkojnë në park, që ecin, ata relaksohen, kanë presionin e gjakut dhe kanë më të ulur, kanë nivelin e sheqerit dhe kanë më të ulur, njerëz që vujnë nga stresi gjithashtu përmirësohen, njerëz që kanë pas probleme si operacione të tjera përmirësohen, pra është jashtëzakonisht shumë e rekomandueshëm dhe këtë forest bathing që e quajnë pak a shumë një banjë në pyll, banjë në pyll, forest bathing e interpretojnë si një gjë që ti kur futesh në natyrë ti harron ato streset e gjërat që ke, për shembull. Po ta shikosh dhe në secilin nga neve, edhe në veten ta, dhe kur ti del dhe ecë për gjysmore, shikon drur kaq të bukur, lule kaq të bukura, kombinime të ndryshme të zogjve, të erave të ndryshme, pylli vepron si një far sauna, i cili pastaj kur ti kthehesh më relaksuar dhe je I zoti për të bërë më shumë punë ose më shumë aktivitete gjatë ditës. Me thënë drejtën në Toronto këtu jemi me fat që kemi kaq shumë zona të gjelbra, siç është High Parku edhe zonat e tjera. Gjithashtu është edhe një vend I bukur për edhe për të, si më thënë, për studiuar kush ka interesa, si dhe mos për lojët e drurve, për lojët e bimve, për lojët e shkurëve që rritën. Mund thosha pa frikë që kjo është një kopsh botanik, aq I bukur për të rëndër. Po nga ana tjetër, afërsia e banesave me pyllin mund të rezultoj edhe në pasoja vdekje prurëse. Si mbrohet qyteti nga rreziku I zjarreve, nga afërsia me pyllin?
Në përgjithsisht në strategjitë o në forest management plan, strategjitë e planeve të menaxhimit që këta në Toronto kanë, këta bëjnë kujdes që të në vendosin e llojeve, kombinimin e llojeve halor me llojet fletor, gjithashtu lënien e rrugëve të ndryshme ku zjarfikset e në rastet e tilla mund të ndërhyjnë dhe mund të mbrojnë. Pra gjithçka në një farë mënyrë është e kontrolluar dhe ka një plan. Për mbrojtjen e pyjeve nga zjarri në këtë rast. Flasim për Torontën. Për Torontën patjetër. Se jo në të gjitha vendet ekzistojnë këto plane kaq mirë. Mbas edhe nuk kanë në të gjitha vendet, po përgjithsisht në Toronto këto ka plane të tilla për mbrojtje dhe duke qenë se shumica pyjeve këtu janë fletore, rreziku i zjarrit është shumë më i vogël. Halorët janë më shumë të ndjeshëm. Halorët janë më shumë të ndjeshëm nga çështja e zjarrit. Është një diçka e veçantë këtu në stinën e Vjeshrës sidomos, pylli shpalos një diapazon të gjerë ngjyrash. Ky fenomeni i ndryshimit të ngjyrës së gjethes si shpjegohet? Ky shpjegohet me rënjen e menjëhershme të temperaturës. Procesi i fotosintezës ose klorofila që ne i themi në gjuhën e pylltarit është një proces që zhvillohet në temperatura të caktuara. Kur temperatura bie më një herë, e gjen drurin e papërgatitur dhe prandaj di shikon larmin ngjyrash në vjeshtë. Ngjyra të ndryshme për pyjet e dushkut, të veçanta për pyjet e panjave, për paja të ndryshme, për shembull ajo panja sheqerit ka ndryshe, panja malit ndryshe, silver maple ka ndryshe, shkurrët të ndryshme gjithashtu reagojnë në mënyrë të ndryshme, sepse varet nga momenti kur ndërpritet procesi i fotosintezës.